Ате дијема де публико. Тани... Не им публико, або дијемат? Дијем де публико башк. Тани до ви një супер ефтуар për мендимин тим. Është një прекënтareve më të njohura në gjithë Shqiptarin. Kam derin ta prezentoj sot, për erë të parë në apartamentin 2XL, zonja dhe zotrin, Leonora Jakupi! Hapja derin njull. Wow! Një prej femrave më të fans në shqiptare, të këtareve më të mira, më seksi, e të tjerë, e të tjerë, e të tjerë. Mirë, tani, Leonora ka arru... Leonora, do i kështi, apo? Jo, është për gati për rodin. Atere, Genti dhe Leonora, ju lutem të dy si qeni, dilni jashtë dhe bëhuni gati për numrin e radhës. Jo, mirë që naftuat për të zinur jashtë. Po, eftuat për të... Jo, ti dorishme Julin. Vetëm Leonora me Gentin. Shumë bas Gentin. Nuk të ndriti fatimi, Leonora. Mirë. Të ndriti ty. Më mbyllim komunikimin me salën. Urdo. Ermal dhe Juli. Ju jeni përkatësisht pronari dhe kamarieri një lokali që nuk ka kur pun. Kush është pronari? Okej, ti pronari, përkatësisht, Ermal dhe Juli, pronari dhe kamarieri. Unë jam kamarieri. Përkatësisht, në Shqipë, përkatësisht, do më thonë, edhe hele bëllu. Unë jam kamarieri, apo pronari, ti je pronari. Që të marrin vesh unë, tashi. Ati, shef, ha, shef, gati jemi shef. Oma, a shef, që kemi punu? Ha? Ku është, bjeje e këtu? O shef, o shef. Ku këtë lokali njerë, bjeje. Je që je pronari, bëj dhe guzhinjeri, na. Na mo. Na mo. I kam lënë shahun edhe... Se jam një... Ti profesor, urdo profesor. Je që je, bëdhe guzhënjer? Jam përnarë guzhënjer. Po. Jakësho. Dhe dhe më lalë. Sa u bo që e kena hapë lokalin, më? 4 vjetë e gjysë, shef. 4 vjetë e gjysë, të kishin. Shri që tavani kam bo, e? Po, shumë bukur, shef. Lale. Gjithë këtë investimit, sa kena argju për këtë? Tu kena të tavani 152.000 euro, vetëm tavani. Po, gjithë total, dhe më thënë. 157.000 euro. 157.000 euro, lale, për... Lale, për... Se ka njërin Balkan këtë tavani që kam bonë. Jo. Dhe të keqen. Ashtë i vetëmi tavani. 4 vjetë biznes. 4 vjetë. Ure, po kemi pas në shikë punë, kësa vjetë a ka nardhë e kështu? Gjatë 4 viteve, shef, ka nardhur... Vesh edhe këtë është, shë? Ka nardhur, dhe më thonë, vetëm kure bom hapjen, dhe më thonë, erdhen 200 veta, shokët e tuj dhe ishte në open bar falas. Dhe që atëherë, kom robis të shkemi. Po e das ma djemë. Ishte të lokali për balë. Ha? Ke nga tru. Si mu dukë, sigur ishe këtu. Jo, pëse, qa jemi neve? Po ca qi që të pranojmë të dasma, jo, mërë? Ora, po, që s'kena pas punë farë, dhe më thonë, 4 vjetë. Jo. Nuk është se s'keni patë, nuk kena pasë punë cilësore, do më thënë. Pak dhe sakë, një herë, po, falas. Ska po pjema, ma. Ama, këtë avanin se ka një imë, në Balkan. Ashtë, 152.000 euro. Ore, shiver e rola, po, perotime, kemi ne? Shiver e libër në perotimeve? Po. Shiver e? A ka perotime? S'kemi libër perotime, është. Se? Po, s'na ka perotu pra akoma, do më thënë. Njëre kërëtoj dhe ti për shokët e tuja. Sakara puna, sakara. A të ditë dhe parë ka qenë mirë fare, më burë. Po nga që ishte falas, pra për thëmë. Po sa pina të ditë. Kokrën e lekut, kam 2 vjetë pa marrë. Po e këtë tifos i gjokë, shumë për të hongërë unë. Boj edhe mu në i gjokë. Genti dhe Leonora, keni dalë për një drek pune. Ka për tatë në i ditë një gjë. Jo, mua di që më pëlqenë, tavani është i papar. Leonor, hajde. Të kam sjellë në një vend fantastik. Do jemi të qetë, do kemi mundësi të flasim për punë, do kemi mundësi të bisedojmë qartë. Është kontratë shumë e rëndësishme. E kam para. Judita. Tjeta. Si jeni? Mirë, si jeni? Si ka lut? Jemi për restorant, lutem. Keni prenotuar këtu? Po, kemi një rezervim tavoline. Keni prenotu? Po, bashkë me zonjën. Po, e kuptoj sipas keni gjetur vend të bosh. Pasi me qenë në fatë, urdhërën, falimderit. Êshtë vënd fantastik. Do jemi re, hatë. Si edhe një menu? Menu. Okej? Okej. O, shefo, ka nërë njërë është më burë! Mirë. Një ke qenë në shëtë? Hajtë, hajtë. Hajtë, pa shifim, pa shifim. Bëm mirë që ardhëm këtu.
Ha? Si u bok shumë po. Qetso, qetso, qetso. Qetso, qetso, qetso. Si ka mundsi më po? Një sekondë, një sekondë. Pyeti emo. Mos më na bën e kamën fshet më po, se s'ka mundsi. Julo. Po. Fal. Zuri laçi, do japin lekët po hongrën, po morën ai gjë për ti. Është më lekë ti. Atëherë mirë mbrëmë, mirë se erdhën në lokalin ton. Duhet ju them diçka shumë të rëndësishme. Po. Që këtu hahet me lek, domethënë. Po, po. Me lek, në rregull. S'është problem, besoj, ha? Me lek, na. Domethënë ju do paguani kur të shoh? Absolutisht po. O shefo! Do paguaj këta pa burma! Atëherë. Nisë gjë. Ti deri në vetën e. Jo, është deri në vetën e qet bash. Ka rasti bomb. Su ti japi lekët? Ti japi lekët po blen ai gjë? Direkt sa ha? Jo, jo. Nuk dua ta lëm poshtë. Nuk do ta lëm. Jo, jo. Shtroj tavolin. Në bisë kështu. Kemi lekët? Jam se kish. Kemi lekët. Ma vjen mirë që arritëm me këto marrveshje të dy bashkë. Mirë mbrëmë. Mirë mbrëmë. Mirë se erdhët në lokalin ton që është me lek. Është e katërta herë që na e thua. A mund t'ju shtroj pak tavolin? Po, po. Sa do? Shtroje mërë, shtroje mërë dërë, shtroje! Shumë të sjellshëm. Kujdes, kujdes, lutem. Fa, shumë të sjellshëm. Është vënd, është vënd disket, është kështu, është babalekshe. Pa, pa, pa. Zotni, lutem. Nuk ka nevoj, s'ka nevoj, nuk ka nevoj, nuk ka nevoj. Atje. Që do mërëni? Unë them ta filloj me një aperitiv, Leon, me një aperitiv, edhe me një aperitiv. Aperitiv! Edhe pjatë parë them rukola me parmigiano, pomodorini. Pomodorini, Eleonor? Jo, jo, që është ajo, që është pomodorini. Domate. A e mira, tërë mua me domate të lutem. Kësaj me domate, mua me pomodorini domate. Edhe proshutra, to dhe fillojnë, dhe fillojnë. Vetëm pak se kemi një bisedë dhe punë. Vetëm ma shpejt nëse kamë. Okej, a duhet një gjo me pizë, më thonë? Një aperitiv, si fillon. A, aperitiv me pi! Okej. Atëherë, mos ja vëre se është vend, është vend që nuk para... Një gjotë është, shef! Du një, ata du në përvërsi, me pi herë, me pi, me pi, më burë. Edhe me hangër ishte një... Qa ti përë, më? Një bre... Vërë, që të më... Prit. Ati, aj! Variçano, Variçano! Variçano Vitorino. Variçano? Va që... Fajtë, A ti bëni vesë kush me salon, aty... Variçano, Variçano... Fajtë. Kujtë, aty, aty... Mi sërë në lokalin tonë. Êshtë e pesta herë që na e thutë. A t'ju prezentoj pak me guzhinjerin që është edhe pronari? Që po ashtu ju jetë një, ndërko, po ju bëj gati a... Bën, bën, t'lutem, bën, bën, bën. Po, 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 vetëm pak shtetë se kemi një bisejt e kontratë. Dunë me taku ty. Mu? Po! Ua! Kacim, qëtë se si që shikon është bosh. Gati? Ej, pa emocion. Një gjë, të presi që pëse të shkoj dire, këmë shumë, si kur qa u bo. Shefe. Ec, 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 ata hapun rrugën? Shkoj. Pet, pet, gati. Shko, shko, shko. Janë këto të rastë. Shefi, urdo. Mirë dita. Mirë dita. Ty, ty gjëmë për në. Po, është... Pronari, njëkosisht edhe guzhunjeri. Gëzon, gëzon. Si jeni, mirë? Do paguin. Ty, ty që e mu. Po i thash, ashtë pronari. Si ga lutë. Bos i ma. Mirë si jeni, mirë si jeni. Shqe që ta vani. Ok, zotria. Nuk kam Balkan si këtë ta vani. Balkan! 152.000 euro! 152.000 euro! Tu! Po. Ekzofshit, ekzofshit, zotni, ekzofshit. Parmnit. Rini sa të doni, nuk ka për të kërcenu as njoni. Ska problem farë. Ja, ja, shiko, mos kemi ardhë për një drek pune, më kuptonë, mos e keq kuptonë një mua betin. Thjesht doni të rinim pak vetëm, po kemi një biset pune. Oh! Pune, ha?
Pun për zotni, pun për pikën e ja. Jo, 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 fal, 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 fal. Jo, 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 fal. Ti vën pikat për mbi. Ne jemi këtu thjesht për të lidhur një kontratë, kaq. Po lidhën pra kontratën, ha? O zotri, lutem shumë se jam burri martuar, zonja është e martuar me një zotri tjetër, lutem jemi pak serioz. I martuar. E martuar. Shoqëri aksionere. Zotri, lutem. Zotri, unë jam grua e martuar, të lutem. Dhe kjo është tashmë që është shishta të tavani kam bërë. Zotri, mirë se erdhët në lokalin tonë. A do na lini neve në dorë t'ju bëjmë diçka për të ngrënë? Po, po më mahnisni, të lutem, më mahnisni. Atëherë, gati, po ju sjella për aperitivin. Atëherë. Inshallah, zotri. Eleonor. Juli. Kujdes, prit të sigurt. Patrisa, kam çik, kam çik. Do të jetë 80,000 euro. Është. Është përgjithësi e madhe. Më kupton? Ja, po ja ato më përse janë të filë gjatë e kafës, të e gotë e verës. Ja, mund të shikosh gjitha klauzone. Klauzone e parë, dytë dhe tretë. Sa është përgjithësi e madhe? Letëzoje. Filmoj qik, filmoj qik. Sa është klienti parë? Gjitha ato për shparin marë. Klienti parë! He! Mister, he! O gotë! O gotë! O gotë! He! Shtyj qik asajt aty më. Me mua e keti? Pa, pa. Shtyj qik më kështu se sëndet. A je morem të rezitit. Dire këtë më këtej, që këmë obet? Ore, unë e kisha për tavanin, po deshët. O, Afrin. O, unë ke për më njëre. Jam për parimi, më jam për parimi. Unë falë për parimi. Unë e që gishtin? Opa. Ah. Hajde t'lutem ta. E, shikote, o shetë që lamë. Shetë lausola. Shikote, shi. Ma filmon të shi servirjen e parë. Direkt ola me gjiri. Ma e shikët? Pa, pa. Ma e shikët? Klienti parë, skena një. Hec! Për desë më për. Pra, e lamë do t'jetë 60,000 euro. Në vitin e 2, 80, në vitin e 3, do shkoj 100, dhe në vitin e 4, do shkoj 120,000 euro, si që këshim fondë. Kjo është shifra. O zotri, o zotri. O zotri, ej! O zotri, lutem shumë. 60,000 euro. Ju bëft mirë! Faleminderit! Jul Ermal, ndihmojeni ndonorën të bëjë zgjedhjen e duhur. Sa bukur pas ka dalë, dhe helim tuba. Je dakord? Po tuba. Kësti i parë do bëhet nëpërmjet bankës, kuptohet. 60,000 euro do kesh direkt në fillim në dorë, pastaj me kalimin e kohës. Po, pra e lam, 60,000 euro, vitin e 2, 80, vitin e 3. Lepa mos pranë në kontë. Mos pranë. Jemi marrë vesh që... Mos pranë! Nuk mund të pranoj, më falë. Nuk mund të pranoj. Më falë, më falë. Kemi folur telefon dhe pagesa e parë do tjetë 60,000 euro. E 2, 80, e 3, 100, e 4, 120. 60,000 euro, e ku, jë shumë e qartë. Kemi folë në telefon, ka që do marrësh? Kështu fillën këta, kështu do marrë, për të nga si gjopë, se. Zotë një të lutëm, pse po më dërhynë, ti me qenë mirë këshes biznesi ju, ti mirë ti po më dërhynë mu këto. Dhe keqë, mu me shumë mirë, pasaj si shu dhe fjallë e urtë populore, në këpucari ka këpuse qame, po ama këpuse tjetëri një shefa, këto. Zotë i gani, të lutëm. Jam për parimi, të lutëm shumë, folëm pra, do marrësh 60,000 euro, kjo është gjitha. Lexoj, gjitha klauzolat e kontratës, gjitha, kështu që kemi folur. Të duam të mirën. Atëherë, je dakord për 60,000 euro të t'ia për pagesën e parë? Jo, jo, nuk jam. Nuk jam dakord. Nuk jam dakord. 60, jo, 60. Atëherë 70,000 euro po e bëj për ju. Jo, jo, nuk. Jo, jo. Jo. Nuk e bëj, jo. Eleonor, 80,000 euro nuk të jap, do të më shumë se kaq. 80,000 euro. Jo, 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 ujë, ujë. Ky, ky, shi. Nuk... Op, op! Eleonor, Eleonor. 80,000 euro, Eleonor, të lutem. O, okej, o... A, jo, jo, më falë, nuk... 90 nuk japë më shumë, 90,000 euro nuk të japë më shumë, Eleonor, nuk të japë më shumë. Ha?
100. 100. 100. 95. Ja. 95. Gjenti. Jo. Për ty kjo biznes nuk ka më vlerë. Jo. Nuk e bëj. Jo. 95. Jo. Jo, nuk e bëj. 100. Po më vjen shumë keq, Eleonor. Po më vjen shumë keq. Do të kisha dhënë 95000 euro me qejf mat. Por nuk i dashë këto lek, më vjen shumë keq. Miru pafshi, u lap të mirë, nuk u bë ka biznes aty. Jo, jo, lutem shumë. Zoti afër. Jo, jo, lutem. Po ç'është kjo? 95. Zoti ganit, lutem zoti ganit. Jo, jo, lutem. 95000 euro nuk e pranon. E kishim lënë për 60 fillim. O, zoti, matë shkam, zoti. Po ik pas, zoti, humba 60, humba 70, humba 80, humba edhe 95. Budalen, njerës, budalen. I re ha i tjetëri, të shenë ongretirë, që do hash. Po tiki fajet, krik fajet tiki. Vje kish. Budal. Vje shumë kish. Jo, mos të thyrë nemër njerë, në ratë pashë. O, kishe qenë të i mirit, kishe të biznes të jytë, po vjen po mi ngatronë edhe punë të e mija. O, shkotë, falje se këndë një gotë, sa ishte kontrata, sa hume të të që? 95.000 euro! Qefit, minimi. Qysh more qka e vret me një, po t'ja e vete. Kemi vend boshe këtu 300.000 lek muj, edhe i erë në dy jave ke pushim djelen, qa kje? Hajde këtu një gotë, i me legën në gjepë tu, futë këtu, si një gotë? Lute ma, shkotë një dy vejme mi boqë atje. Dy ve. Po, një dy ve, pak të na dinë me. Kurdo. Po më dy ve zi kemi ne, po. Okay. Për këtë vjen e punës tu, do të morësh të banakiere këtu. 300.000 lekë. Zonja e zotrin nuk do vi banakiere, por do mbetet një prej këngëtarëve më të mira shqiptare, Leonora Jakupi. Atur. Një fotografinë të fortë, faleminderit që në apartamentin 2 Stop. Faleminderit që ne shkuesë që na dini nga Maqedonia, Kosova, Bali, Kipër, Diaspora, do bëni pakjet trim. Ne takoni pas pak të bëjmë një katër. Faleminderit AMC.